Do të kemi një lidhje të drejt për drejt me ambasadorin e Bashkimit Evropian në vendin ton, Luigi Soreca. Zoti ambasador, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Esmeralda, good morning. Faleminderit shumë që jeni në Good Morning Albanians gjatë ditës së sotme. Thank you very much for being in Good Morning Albanians today. It's my pleasure to be with you. Është kënaqësi për mua që jam me ju sot. Pse keni përzgjedhur këngën për të kremtuar javën e Europës gjatë këtij viti? Why is it about music that you're celebrating EU Week this year? You know, Esmeralda, the restriction due to COVID-19 do not allow us to organize the usual gathering or events in Tirana and the rest of the country. So we thought that if we cannot bring the people to us, we go to the people in their houses in order to bring comfort and entertainment in a moment of confinement and isolation. Esmeralda, në fakt, për arsye të gjithë kufizimeve që kanë rrjedhur nga pandemia, pra nga COVID-19, në fakt ne nuk kemi mundësinë që të bëjmë atë që kemi bërë vitet e shkuara, domethënë që të ishin qytetarët, njerëzit ata që të vinin në aktivitetet në anë të cilave ne kremtojmë javën e Europës, qoftë në Tiranë apo në zona të tjera të Shqipërisë. Atëherë ne menduam që të ishim ne ata që ta çonim muzikën në shtëpitë e tyre, që të gjithë njerëzit në rehatinë e shtëpive të mund të kremtonin, por edhe të argëtoheshin. And we wanted to call this week Stronger Together to celebrate the spirit of solidarity that we have seen in the last months between Albanian people, between Albanian and Europeans and the other Europeans friends, and the European friends and Albania. So this is the concept. By being together, we can overcome this crisis, also through these events of Europe Week. Në fakt, unë do të thosha që pikërisht motoja që ne kemi zgjedhur për javën e Europës këtë vit është që jemi më të fortë së bashku. Pra, kremtimi është për atë frymë solidariteti që është shprehur kaq qartë ndërmjet shqiptarëve, ndërmjet qytetarëve shqiptar, por edhe solidariteti që shqiptarët treguan me shtetet e Bashkimit Evropian, por edhe me shtetet e tjera që nuk janë në Bashkimin Evropian, por po ashtu dhe solidariteti që u tregua nga anasjelltas, pra nga shtetet e Bashkimit Evropian me Shqipërinë. Pra, ky është koncepti që së bashku ne do të mund të tejkalojmë krizat dhe madje mund ta bëjmë këtë edhe me anën e muzikës, edhe duke argëtuar. And we are bringing in a very important artist, as you might have seen. Dhe besoj që ndoshta e ke parë që ne do të sjellim në shtëpitë tuaja artistë shumë të rëndësishëm e të mirënjohur. We are going to have on Saturday, the Europe Day, a concert with Alban Skenderai, and the day after Diodato won the last festival of Sanremo, and we close the week with Albano, that is very well known by all Albanian people for the symbolism of his song and his closeness to this country. Dhe besoj që po ashtu, pra siç e keni parë ndoshta në program, pra ditën e Europës, që është në fakt dita e shtunë, data 9 maj, ne do të kemi një koncert nga Alban Skënderaj, që është pra një artist shumë i njohur dhe shumë i dashur në Shqipëri. Më pas do të kemi edhe Diodadon nga Italia, që siç e dini ka fituar Sanremon, por do të kemi po ashtu edhe Albanon, i cili është një këngëtar kaq i mirënjohur në Shqipëri, kaq i dashur për të gjithë shqiptarët, por edhe për simbolizmin që ai sjell me këngët e veta dhe për faktin që ai ka një ndjesi, një dashamirësi që ndjen pra për Shqipërinë. Në fakt, me sa duket, fati e do që Albano të jetë prezent në Shqipëri në momente mjaft të veçanta, siç ka qenë në vitet 90, por edhe tani kur Shqipëria pret të bëjë hapa më tej drejt procesit antarësimit në Bashkimin Evropian. Për të qëndruar tek kjo pikë, a e ka zhvendosur pak pandemia vëmendjen nga procesi i zgjerimit, qoftë brenda Bashkimit Evropian, por qoftë edhe në Shqipëri? Well, inevitably the pandemic has slowed down the start of the work or the continuation of the work after the 25th of March, when the Council
decided in an historical day to open negotiation with Albania. Në fakt, në mënyrë të paevitueshme, puna ndoshta është ngadalësuar sa i përket pra ecjes përpara në këtë fushë, në fushën e integrimit, pas atij vendimi historik që u mor nga Këshilli i BE-s në datën 25 mars për çeljen e negociatave. But now, Esmeralda, the activity is restarting. Tomorrow, the Political Council of the Electoral Reform will restart a meeting. The government is preparing, at our encouragement, an action plan for the months to come that wants to share with the other institution, the president, the opposition inside and outside the parliament, the civil society, and in 1 month the European Commission will present the annual report. This will allow us to restart immediately all activities. Dhe Esmeralda, besoj që puna tashmë, pra siç e dim, po rifillon, pasi do të kemi pikërisht mbledhjen e komisionit të reformës zgjedhore, i cili do të rifillojë takimet e veta, po ashtu me inkurajimin ton, qeveria e Shqipërisë po përpilon një plan veprimi, të cilin do ta ndajë me institucionet e vendit, si me presidentin, me opozitën, qoftë opozita në parlament apo jashtë parlamentit, me shoqërinë civile. Pas një muaji Komisioni Evropian do të lançojë edhe raportin vjetor për Shqipërinë, pra puna tashmë ka rifilluar. Por me sa duket Këshilli Politik ka mbetur paksa, kemi patur përfaqësues të Partisë Socialiste, por edhe të Partisë Demokratike që kanë akuzuar në një farmase njëra tjetrën për mungesë vullneti për të çuar më përpara këtë reformë. Ndoshta ka nevojë për një tjetër ndërhyrje nga ambasadorët, jeni gati për të risjellë edhe një herë palët në tryezën e bisedimeve? Tomorrow there is this meeting. We have already invited all parties to restart this work, which is very important. First of all, for the Albanian people. Second, for the Albania future in the EU. It's very important that all sides take this very seriously. Otherwise, the process for integration will not move forward. And as you know, the responsibility for these activities then will have to be put in front of the Albanian people. And as you know, 97% of Albanian people wants EU accession. So I think the parties understand the importance of this work, and it's my feeling that they will commit, and we will certainly be there to support and encourage their action. Po, pra, është e vërtet në fakt që do të kemi këtë takim që do të bëhet nesër. Ne I kemi ftuar të gjitha palët që të bëhen pjesë e kësaj pune që do të rifillojë. Kjo punë është tejet e rëndësishme, së pari për qytetarët shqiptar, së dyti dhe për të ardhmen e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Dhe në fakt të gjitha palët duhet ta marrin këtë gjë tejet seriozisht, pasi nuk do të ecet përpara në rast se nuk do të bëhet kjo punë, sepse siç e dini, përgjegjësia për të gjitha këto veprime, pastaj do t'i kaloj bara, si themi, do t'i kaloj qytetarëve shqiptar. Dhe në fakt, siç e dini dhe ju, 97% e qytetarëve shqiptar e duan antarësime në Bashkimin Evropian. Megjithatë, me sa kam kuptuar unë, të gjitha palët pra janë pikërisht të gatshme që të marrin pjesë në këtë takim, dhe ndjesia është pra që kjo vetëm do të bëhet, do të ecet përpara dhe ne do të vazhdojmë të qëndrojmë në krah të Shqipërisë me inkurajim e me mbështetje. Zoti ambasador, ka njësër kushtesh në fakt që pritet që Shqipëria të përmbush. Ju keni kontakte me të gjitha palët, kam përshtypjen ju besojnë më shumë se sa që besojnë publikut në qëndrimet e tyre. Kur e mendoni se mund të përmbushet ky kuadër I kushteve të vendosura që Shqipëria të mund të nisë bisedimet për antarësim në Bashkimin Evropian? Well, Esmeralda, is difficult to say in the sense that the ball now is in the camp of Albania. The European Union has taken the decision. The things to be done, what we call the homework, is clear. The European Union, myself, my
My colleagues, Brussels is here to help. There are things that needs to be done in order to open actually the negotiation, what we call the intergovernmental conference. But there are things that these are important for Albanian people, so I'm sure that all Albanian parties and institutions will do what they need in order to respond to the call coming from the Albanian people. There is no time to waste. My ambition is that the conference might take place by the end of the year, but this will depend, of course, on the work done by the Albanian institution. Esmeralda, është vështirë në fakt për t'i dhënë një përgjigje krejt të saktë kësaj pyetje, kjo për arsye se tashmë topi është në kampin e Shqipërisë, që do të thotë që Bashkimi Evropian i mori vendimin e vet, detyrat e shtëpisë, ato kushte pra që duhen përmbushur janë të qarta. Si BE-ja, unë, kolegët e mi në Bruksel, të gjithë jemi të gatshëm të ndihmojnë, po ka disa gjëra të cilat duhen bërë, disa detyra shtëpie në mënyrë që të çelën negociatat, ajo që ne quajmë pra konferenca e parë ndërqeveritare. Këto gjëra që duhen bërë pra për qytetarët shqiptar dhe janë teje të nevojshme dhe të gjithë dhe ne në fakt jemi të sigurt që këto do të bëhen, megjithatë e rëndësishme është që nuk ka më kohë për të humbur. Dhe ajo objektivi im, ambicia ime është që kjo konferencë, pra konferenca ndërqeveritare, të organizohet deri në fund të këtij viti. Megjithatë gjithçka tashmë varet nga Shqipëria dhe puna që do të bëjnë institucionet shqiptare. Edhe një pyetje të fundit, në fakt, doja ta mbyllja me solidaritetin, pasi për vende si Shqipëria, solidariteti i Bashkimit Evropian në këtë kohë është shumë i rëndësishëm. Ju dje keni dorëzuar një ndihmë me pajisje shëndetësore për Shqipërinë, ndërkohë që pritet edhe një ndihmë tjetër sa i përket rrimëkëmbjes ekonomike apo mbështetjes sociale, për mbrojtjen sociale, të alokohet së shpejti. Ka një afat kur do alokohet, si do menaxhohet kjo ndihmë? Pasi një nga krizat më të mëdha që ka lënë pas pandemia është ekonomia. The economy and its recovery. You are definitely right, Esmeralda. We look at European integration, but we also take care of Albania when it comes to COVID, but let's not forget also on the post-earthquake. When it comes to COVID, 4 million are being spent now. You have seen yesterday the first big delivery. There is another delivery in the next 2 weeks with very important equipment. And then by July, the additional donation, 46 million, will arrive for help, social protection, therefore the most vulnerable family and economic recovery. And again in July, 170 million of loans from the macrofinancial assistance of the European Commission. We are ready to do anything. Tomorrow there is an important summit where all the leaders of the Western Balkans will discuss the 3.3 billion euro of assistance by the EU. EU is here. EU is next to Albania and will accompany Albania in these difficult times. You can count on that. Po, Esmeralda ke tërësisht të drejtë. Në fakt, ne natyrisht zakonisht punën kryesore të themi e kemi për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, po kjo nuk do të thotë që ne nuk kujdesemi për ato gjërat e cilat janë të rëndësishme këtu pikërisht në Shqipëri. Për shembull, sa i përket COVID-19 dhe pandemisë, kjo punë do të flas dhe për këtë, po nuk duhet harrojmë as gjithçka që u bë nga të gjithë ne në fakt edhe në lidhje me situatën në Shqipëri pas tërmetit të datës 26 nëntor. E tashmë t'i kthehem pandemisë. Ashtu siç e thatë edhe ju, pra, ne dje kemi dhënë edhe pjesën e parë të ndihmës prej 4 milion euro, e cila ishte me mjete pra mjekësore, me pajisje, me artikuj mjekësor shumë të rëndësishëm për stafin mjekësor në Shqipëri. Pas 2 javësh do të kemi edhe një ngarkesë tjetër e cila do të arrijë në Shqipëri dhe po ashtu deri në korrik do të kemi edhe shifrën tjetër 46 milion euro, të cilat janë donacione nga Bashkimi Evropian dhe që do të shkojnë për mbrojtjen sociale
sociale, pra do të thot për familjet më në nevojë në Shqipëri. Për pos këtyre janë edhe 170 milion euro, të cilat do të vinë me anën e kredive, pra asistenca makrofinancare e Komisionit Evropian. Pra, me pak fjalë, ne jemi këtu për të ndihmuar Shqipërinë dhe përveç kësaj do të kemi edhe samitin e udhëheqësve të Ballkanit Perëndimor nesër ku do të diskutojnë mes tyre një shifër për 3.3 miliardë euro ndihmë për t'ju dhënë pra Ballkanit Perëndimor. Pra, Bashkimi Evropian është në Shqipëri, është për krah Shqipërisë, do të qëndrojë për krah Shqipërisë dhe jemi këtu pikërisht për të ndihmuar Shqipërinë edhe në këtë pandemi. Zoti ambasador, Shqipëria në fakt ka nevojë shumë për solidaritetin dhe ndihmën e Bashkimit Evropian. Unë ju falenderoj shumë që ishit në këtë mëngjes me ne dhe ju uroj një ditë të mbarë. My pleasure, Esmeralda. This is my task. I am very much committed to it. I'm looking forward to seeing you again, Miro Pashin. Faleminderit shumë, Esmeralda, ishte kënaqësi, në fund të fundit unë thjesht po bëj detyrën time. Kjo është detyra ime, jam tërësisht e përkushtuar dhe me kënaqësi pres që të rishihemi sërish bashkë në të ardhmen. Miro Pashin. Miro Pashin. Ishim me ambasadorin e Bashkimit Evropian Luigi Soreca për të qenë në zhvillim, rikthehemi pas pak.